Chica I am. Lucia I am. Kut ko do da. Kut ko do da. Ku do da. Chica I am. Un pa lucin pa ba lam. O si ko ma ungel bole sham. Chica I am bo chan. Chica I am. Hech musutat. Hech. Fati nuk deshit që ti falë fëmi. Mihrie Olluri pas vdekjes së bashkëshortit jeton e vetme. Kurva dhe, a i konë punë, onë që të vetë, nga leshe kosë, ka na mujtë më shku këka. Jëmë shku me dhe qikat ka shive, më kanë thonë mirë, mirë, e shku gjë. Po bezbehele, ma mirë se në posë në iska. Edhe pas 14 vitesh nga vdekja ti, ajo asnjëherë nuk e la shtëpin ku martua. 14 vjetë gjyshë. 14 ka bon vetëri, tarëti 14 vjetë gjyshë. A po është shtje për ty me jetu vetëm këta? Për shtira, më da për shabon. Ja, po më në bëjnë da duje, da ka shuja dikër. Ja, korva da të kërë. E pse? Se di, ku mërë ku me jetu? Dikon tjetër, me ndru ven. Ja, da, kërë s'ku po. Po, 78 vjeqarja ka një lopë, që si pasaj ngushëllohet me të dhe ka shumë për zemër. Po, e du farë lupe. Jo, lupa, më veri. Halo, s'ka veç që ta shumë bërë. Dhe të të kërë s'ka nejtë pa ljopë? Kërë s'ku nejtë pa ljopë. Pse kështë? Kërë kërë këtë ma hollë, s'ko veçanën. Vënë se unë s'do të më posë, a tonë më posë. Tonë janë dhe që mund me bojë fymin e krunët e krejtë. Edhe s'mojnë, unë s'... Gjithë e këmë dashtë. Se ju veç që ta shumë. E, a e shetë tomlin, a e shetë djothin? E shetë bella gjizën, e këmë shetë t'lyjnë, e këmë shetë gjezë, tomlin një jukë. Sa orë kërkës tomën, gjezë këmë. Pu e marë për zionë, një shimonë ka. Edhe vjetë ati shetë mbatë ka një, bëllë tani bërë përë. E tani me që të përë e që në kretë vitën? Pu. Jetën thot se ka të mirë, anipse përbalët me shumë vështirësi. E fishpin, gatoj, lojtesha, se këna ditë që janë ka të mirë, kretë ka i fje kanë shtim, se përporë si këshmë lënë kërë, që tartë nëse me jetë vetë, tonë vëjë këmë, kërë kërë nuk ka orë me shtim. Me gjithat, mosha nuk e ndalon të mirët me punët e shtëpisë dhe u borin e saj. Që të kërë i morë dhe këmë gjithë, kërë nuk ka shtirën, këmë jetë bo që dhe ma shumë si vjetë, që dytë vjetë në kashtirën për të verët. Po s'ka po s'fajmë si kashtirë dhe të kusinja, gjorë të pike aja nona qësoj, e kotra vici dhe të kusinja në ditë. E tash nuk ka ujë këta? Jo tash pu në verës, shtirë. Në për të verës, atë herë shtirë, sa në vjena petë. E që shja bënd ti pa ujë, kërë s'ki ujë? Që të mje, që kërë pja që të. Edhe që të një bënorë të zidja, marka një herë, a petë vjenë tani. E boshe apo bënë boshe? Tu pak, se s'pa kam bujë shumë, pak, krejtë bërë. Qka mjëllë atë? I këmë mjëllë do kipë, do këmë pira, do speca i mjëllë. Speca të halos i këmë mjëllë, këmë pira të dhe kipë pu, edhe do për të gjonë e mjëllë. Apo të bohen? Pu, vëlla. Ka më shku më i brejë të kohë me përnu qëtë. A kretë të këmë përnu, kur nuk u shtirë, të arë të kretë pak e më përnaj, se s'ka mujë, edhe shtirë. Shka do da? E kje tu këta, ne me në të kujna është? Kje shpi këto, të kujna? Ne me në bjerë të, të ka shpi a kretë. Se ju ne me në burës. E burë, a ka pos vlaznia? Hitë, as vlaznia, as mëtra, as... Mas 15 vjetë e kishë posë nëna qëtë, o nëna vetë, ishë dhe, e kishë lanë 2 vjetë, atë rje nuk e di, vëlla. Dvë, vëlla, dhe mo, qështë e ka rritë, bëbë, e vetë, vetë. E tani, kujna kini mjallon këtë trashëgimi? Kujna dhe një mjallon këtë shpikët? Që ka i fija që që ta morën. E pse këta? Po kur ka morë të të kërë? Kësë i lënë të të kanë? Se ka matë vetin.
Unë ka një mua dhe e mërë.